çalışan devletleri sıkıntı, nakladın sabına ondan dalem tek një ndryshim që kërkon të bëjë Partia Demokratike, do ta sjellë nëpërmjet një pedagogë të ndëruar, nëpërmjet deputetë të ndëruar, të ndëruar Ardiola Halimi, më sëmë në studio. Ne gazetarë nuk e heqim asë njëherë titullin, është absolute. Ishtë deputetë do të thua shti, por unë them që ti e një deputetë të përjetë. Ardiola, unë kënaqim shumë që merë në studio, kënaqim shumë që ti e një pjesë, që e pjesë e PD-së, por dua të ta di si ndihesh. Në tema të përgjithshme. Në tema të përgjithshme, thonë drejtën, ndjen pak më relaksuar, sepse statusi i tij dhe angazhimi që kërkon pak një investim më të madh, domethënë personal. Ndërsa në tema të vlerësimit apo të ecurisë që mund kisha pasur brenda në PD, mendoj që ndoshta jam pak e lënduar. Si ka kalojmë të lëndim, se nuk është vetëm lëndim jo, të shlëndim unë dhe përmëndja Elena Qirici, unë dhe përmëndja shumë mikja të mirat Partisë Demokratike që janë vlerat të stuara, të Ledina Allolit, dhe shumë e shumë të tjerave, të cilat duham të duham neve. Në fatë, lëndimin e para nuk e kam personal, edhe nuk e kam thjesht... Ja, është lëndim kontributi, sepse ti ke kontributi. Do më thënë, nuk them që duhet isha pa tjetër në listat e Partisë Demokratike për qenë deputat, por ndjej se ka një lojë përjashtimi, do më thënë, të një grupi njerës që investuan të pak të nderi në 17 maj, shumë herë më përtej listës, do më thëmë. Sigurisht ne kemi për deklarata ku kemi shprehur pak në esim tonë, dhe besoj që kanë qenë deklarata dhe rediku të drejta. Pasi, mendoj që pavarësisht se politika brënda ka shumë, dhe temi, dhe vizje në po, njërë që... Ashtë rruga e deklaratave, apo është rruga e një loj ekulibri, një loj qëtësie, një loj maturie? Jo, ajo që isha duke thënë është pavarësisht se neve kemi bërë disa deklarata që ne i mendonim si të drejta në atë kohë dhe sot, madje, kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi pjesë e PD-s. Ah, kjo ka rëndësi. Se tu dua ta theksoj, domethënë, ne vazhdojmë të kemi pjesë e PD-s, pavarësisht se në fundit njeriu kontribon edhe me shpirtin e vet, nuk ka rëndësi nëse je në një mbledhje apo nuk je në një mbledhje. Në dhuntia. Se po ishte vërtet, se unë jam antar i PD-s që nga disa themelin më çaj dhe unë nuk kam përfituar, nuk kam dëgjuar asgjë dhe vetë votoj me kënaqësi. Absolutisht dhe do vazhdojmë ta bëjmë, por sigurisht që nuk është një qasje që lë një shije të mirë, në qëmë se një është deputet nuk ftohet në mbledhjet e partisë, të më thëmë, që ndodhin aty në qartë, apo e njëta që ka ndodhë në Elbasan, e njëta që si qartë, po flasë jo vetëm si qytet, e njëta që ndodhë në Korçë, për shumë me Elena, dhe e njëta që ndodhë në Korçë. Si e i parëmë, sepse ju një asilet partisë demokratike, i një votus të saj, duham neve nëse e përkthejmë ashtu si duhet, ka shumë nevojë Partia Demokratike Elbasanit për Ardiola Halimi. Unë do kisha shumë dëshirë që unë jam pjesë e PD-s aty, nuk diskutohet, do më të nuk arën se e të shëtë njërë, ja marë pjesë në një mbledhja, po nuk marë pjesë në një mbledhja, mirë, po nuk më vjenë mirë, sepse kjo ledzohet pak keqë të pjesë apo shë antarësis, ledzohet se kur ka një dorëheqje nga në ajon, pra se kur ka një loj distancimi me dëshirë, nuk është kështu, dhe ne vazhdojmë të kemi gjithë dëshirën e mundshme për të kontribuar. Kjo është, nëse të gjithë këtë atë kontribut të në ti e gjithë e sintetizon vetëm me kryetarin apo vetëm me një ndryshim të vogël në PD? Asnjëherë. Pra, PD-ja është një institucion, është një vlerë. Është një vlerë kombëtare, është partia më e madhe sot në pozitë dhe së shpejti më nërë që të vimë pushtet. Dhe absolutisht, se kushe drejton partinë demokratike, kjo ka pak shumë pak rëndësi. Të mos të fillojnë problemin ashtu, se e shkeruar një përshqybje që ka kryuar Jozefina, apo ka kryuar të tjerë, të cilët kanë marrë një anxhar në dorë dhe i kanë prerë gjitha lidhjet. Unë pashë zotin Astrid Patozi që erdhi u takua në feshën e RDS me Luizin Bashën, i shprehu ato që kishte atë duke dhe pashë një Astrid tjetër pastaj. Atëherë, Unë nuk gjykoj shëndrimin e askujt, sepse mendoj që gjithë secili ka arsyet e veta për mënyrën se si arsyeton në lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në PD. Sigurisht, unë jam që të shoshohen konflikte, por konfliktet nuk shëshohen pra e qëkosa ti bëndjit më në të shurtin.
Pra, përderisa këtu ka një grup që flet dhe dikush bën sikur nuk dëgjon, atëherë këtu mendoj që ka diçka që nuk shkon, ka një disocim, ka një çarje të madhe. Kjo nuk zgjidhet as me thjesht një shtrëngim duash, pavarësisht se vlerësoj jashtëzakonisht shumë gestin e zotit Patozi, sepse tregoi dhe është pikërisht ajo që duam ne, që ne jemi për një bashkëpunim, për një afrim në PD, por ka mënyra se si afrohen njerëzit në PD. Nuk afrohen njerëzit në PD duke le të themi për mos llogaritur fare, duke mos. Po, unë ka duhet të sekretari dhe më ka thënë kështu zoti, mbas në intervistë dua ftesa pjesëtarë të familjes sa të vinë tek mua, tha. Ku se ka ndaluar bëra alimit, vit të ka dhe në zyrë të të këtë ndjerësis. Jo, jo, nuk është qështje ftesa, është këtu është qështje sa ndjerës i përfshirë, do më thonë, në aktivitetin, ma dje unë e kam thënë edhe në përpara, në edhe kërëshën deputat nuk ndjeshën të përfshirë në aktivitetin e partis. Jo, më sot, do më thonë që sigurisht të ndjenë totalisht jashtë në nga agenda e partis demokratike. Qate, kuptoj, dërën edhe kjo. Ke qenë 4 vjetë... Qatë, unë e kuptoj. Ke qenë 4 vjetë deputete partijë. Kam qenë 2 vjetë e 4 muaj. 2 vjetë e 4 muaj. Jam 2 vjetë e 4 muaj të qmuar. Sot, si ishtë gjendja në Elbasan, sepse kemi një tavlan bala, një bëmblusi që i këmë në bëhet drejtor televizionin, kemi një ndërhyrje të madhe të Monika Kryemadhit, kemi një ndërhyrje të diku tjetër që merr 33.000 vota për dy deputetë dhe ikën vetë në lë mandatin, po na shikosh se është gjendja më katraur politike në një qytet që se meriton. Elbasani gjithmonë ka qenë arenë për plansesh, me thënë të drejtën, për shumë zgjedhje dhe për shumë vite, le të themi, në politike. Në që se referohem i klimës politike në tërësi, është ajo që e thatë ju, do më thënë, aty ka ndodhur disa gjëra, për shumbull janë larguar deputetet e PD-së, dhe kjo ka quar në zgëndësimin e tyre në dy deputetet e tjerë, që mua nuk ka lënë shihet mirë, sepse ato dy deputetet e tjerë nuk janë... Më të mirë se sa ata që ikën. Nuk janë, le të themi, pjesë e komunitetit për të cilin kjo parti është... Njëri që agram që njëri kërë. Le të themi, ndërtuar në themelin e saj, që është mbrojit të drejtat e komunitetit qam, dhe ata nuk janë, do të nasë njërë nuk vina komunitet. Unë me këto nuk po them që dikush që nuk është qam, nuk është mbrojit të drejta, por shë që ka një loj mëngesit shumë të manë e seriziteti të mënyra se si është në ndërtuar kjo parti, se si bën bashkëpunimet edhe marveshjet pas taj. Pjesën tjetër shpeshere kam kritikuar dhe në parlament këtë gjithë paka shumë më kryon një ndjesie duke qenë se i përkas aty komuniteti. Unë do vij me detajet e kësaj komuniteti. Ndërkohë sa i përket Lëvizjes Socialiste, për integrim juve keni parë keni ndjekur zhvillimet më të fundit në media, të cilat tregojnë se ka një unë mendoj që është edhe një sulm, është një sulm politik, ashtu sikur se ka ndodhur edhe me mua që nga shtatori e këtej, ka një luftë politike në ndaj meja. Dhe shok që është një sulm politik pasi për nga mënyra se si më ka ndodhur arrestimet dhe kam përshtypjen që Partia Socialiste po përpiqet që të faktorizohet duke përshtuar gjithë faktorin. Duke që atë të shtë mëdhejnë disa që nuk janë në të vërtet, duke për disa arrestimet piketuara. Sa i përket Partisë Demokratike, që është edhe pjesa ku unë jam fillësisht e interesuar, pra të se të farë ndodhë në qarkun e Elbasanit, njerëzit kanë nevojë për një le të themi ndihmëri pak më të lartë, pasi ata ndjejnë se gjërat janë pak në gjumë dhe shpeshherë na e kanë kontaktuar këto. Unë shpeshherë çdo ditë kam takime me njerëzit, që nuk ka rëndësi jam apo jam pjesë e mbledhjeve. Takoj njerëzit, takoj antarësinë, takoj për krahasit e Partisë Demokratike, çdo kohë dhe ata kërkojnë një lloj angazhimi tjetër, një lloj Më të valë me gjumë, është me gjumë edhe kryetari Partisë Demokratike të Elbasanit. Zotë Bilibashi është akoma? Po, Zotë Bilibashi është kryetari Partisë Demokratike të Elbasanit. Unë mendoj se gjithse cilin nga ne ka në... Dhe i duke që nuk ka një qenë mbetje, se pëse nuk mërshqin e listë, pëse kështu, pëse e shtu. Unë mendoj, jo nuk kam ledzua një gjithë të tjilë tek. Atër e kjo është një pozitive. Unë mendoj që disi cilin nga ne, përfshirë dhe kryetarët e këdo i degve, ka nevojë për një orientim më konkret. Nuk janë të orientuar mbi strategjin që duhet të ndjekin ata, në që se ne duham vërtet që të vinë për shtetë. Qatë, kuptova. Kemi një qështje shumë të shtura. Unë ndje kam parë edhe një skenë të improvizuar nga një televizion nga Joeni Vasilje, cila për njësë vërtet se është nga i mara vetë dhe është si minoritare dhe kështë marë një Orfeo Beqi, i cili dhjetë që është një antishqiptar i tërbuar,
dhe e kishin vënë përballë Shkëtimin Trizin, që nganjëherë njeriu nuk duhet përballet, nuk mund të vej para një ndonjë kryetar partie që flason çamët para një gjë të tillë. Në konceptin tëm, duke qenë nga ky komunitet i mrekullueshëm, janë shqiptar çamërisë. Jo shqiptar çamërisë, janë njerëz që dinë bëjnë tregtin, dinë bëjnë ekonomi tregut, dinë ta nxjerrin lekun vet. Unë kam nëse vllaj çam dhe thotë që porosia ty është nëse nuk e ndërtosh shtëpinë vet, edhe ku futesh në brenda digje që na ndërtosh vet që të ndihesh zot brenda. Aq konturuar janë. Si e shikon që qenë çamë deri tani? Po këto kam një sensibilitet shumë të lartë dhe kam për një durajime në rrjetet sociale me të drejtën, sepse shoh që përpiqet në maksimum që të fshihet ose le të themi ti ulen tonë çështjes çamë, ndërkohë që është aty njerëzit janë kanë dhënë jetën, janë domethënë janë të dokumentuara që është bërë një genocid kundrejt këtij komuniteti. Gjithashtu neve kërkojmë të drejtat tona, të cilat nuk i kemi sot, ne nuk dimë ku i kemi varret e çfarë vetan, nuk për mos folur pastaj nuk është thjesht çështje. Drejtat kalimin në kuvirin gjat, është me pengesa. Nuk është çështje pronash vetëm, është çështje digniteti. Ora nuk mund të vini shpinë të shpirtuaj, ka të më bëj. Kjo nuk është çështje ka ndodhur që njerëz tan, data rastisi që ishte edhe e afërmja ime 2 vjet ka që kanë ndruar, 2 muaj ka që kanë ndruar jetë. Nuk u latë kalonte në domethënë një lloj absurditeti të pakuptueshëm. Se ku jemi ne? Ne nuk kemi në konflikt, nuk kemi në luftë. Sigurisht që nuk është një luftë sa që e pengon, jam shumë e qartë edhe për këtë pjesë. Mirë, por shoh që ka një tendencë pjesëzakonisht nga qeveria shqiptare për të qenë lepe peshe pro Greqisë. Është mirë ta theksojmë që mos është një kasë që përdor është një kasë në duart e Partisë Socialiste. Çështja çamë që përdor për interesat e saj në rregull me gjithë. Pa, pa, dëmi i çështjes çamë vjen nga vetë ajo partia që është përpjekur për ta ose në fakt është ndërtuar mbi këtë kaos. Pasi që në fillimet e pak në të legislaturës së qeverisë së shkoj, patëm një marrëveshje midis së partisë dhe PS-së. Në thelb diskutimi Drizi më shumë dëmtoi Partinë Demokratike sepse gati votoi reformën territoriale. Jo vetëm që iku nga listat e PD-s, sepse kandidoi në listat e PD-s dhe shkoi ke PS-a, por bëri një marrëveshje për të cilën dhe komuniteti çan e ka votuar sepse ka qenë në listat e PD-s. Bëri një marrëveshje për të cilën komuniteti çan nuk ishte kur dakord sepse pjesa normale komunitetit janë të djathtë në origjinën e tyre. Dhe votoi një reformë territoriale e cila i shpreh jashtë shumë çan që zgjati kur tani në Rabat. E soli edhe në këtë gjendje që është sot që nuk kemi as deputet çan parlament. Përfshirë në PS, në PDU dhe në PD. Nuk ka çan, nuk ka deputet çan. Po, çfarë bëri Tirana? Është një filok, një të rritëm dhe një deputet e tjetër ka mandë në PS që ishin lerat të qamërisë dhe shkriu partinë në shpërimi të rritë. A nuk është e qëllim shme kjo? Mund të lexohet si e qëllim shme kjo? Shtu që, thash, unë kam një sensibilitet shumë të madhë, sëpse shohë që nga ana e qeverisë shqiptare, madje është një tendencë maksimale për të bindur Greqisë, për çdo lloj kërkese që ata kanë. Dua ta theksoj që ne nuk jemi kundër komunitetit grek, sepse ne komuniteti çan përgjithsisht kemi kushtera pafund me grek. Vetëm në farafisin tim. Por ka bashkëtesë mirë anëtare, nuk mund të bëjmë emigrantët. E dim dhe sensibilitetin e faktit të emigrantëve, sepse prapë pjesë më të madhe të ardhmë me tani kemi në emigracion kryesisht në Greqi, por kjo nuk do të thotë që të mbulosh syt përpara diçka që ekziston. Dhe që do zgjidhje. Greku ka kuraj e kërkon në varezat o shtarë dhe nuk pranon varezat, që janë në të një të gjithë, në të një të gjithë. Dina janë në pak më vonë, janë në bazë i të 24. Po që farë është kjo? Kjo është një dhunim i drejt për drejt, vetëm për faktin se qeveria jota nuk ka një do të mbrojë. Është një dhunim i dignitetit tëndë, njërzorë. E cila është ajo që mendon një pedagoge e nderuar si Elvira Limi, një ish deputete, një politikane si juve, që mund të zgjidhet që t'ja qame? Cila është rruga? Në para njërë neve duam të rikëtën të qita të drejta të më munguar, të njëhet që t'ja qame mirë, që të njëhet që është bërë një genocid njërë, sepse ka probleme që këtu, të njëhet të trajtime që janë bërë gjithë komunitetit qamë, në atë periudhë, dhe të kthehen të drejtat komunitetit në mënyrë që ne të rikthehemi për të na njohur të drejtë. Nuk kemi pretendime territoriale, por ka mënyra për ta zgjidhur. Në mënyrë që ne të shkojmë me dinjitet kur shkojmë në ato vende ku kanë jetuar para tanë.
Po të shikoj si figura merr ambasadon, merr këtë, merr këtë, janë figura të mrekullueshme, të pranueshme sa mund të ulen pa frikë edhe me presidentin grek, edhe me kryeministin grek. Përse nuk ka një platformë të qartë? Përse dikush? Por ne, do 4 vjetë, së dimi drizhë, u morë me Vangel Dulja, si kur Vangel Dulja ishte... Përse unë nuk duhet bëjt paranojakën, mund të jetë agentura më të fsheta, që në dhe, por... Ne është e shqiptarë të akonë, ne kam përcaktuar në kushtetutë që të mbrojë qytetarët e saj ku do atë e shofshin. Është edhe kjo, qarta, kuptoj. Po, ka dhe një qështje tjetër, në ata për të mos gjithë qështje të qamë, mbajnë kam një ligjë lufte. Nuk është... Dhe në një qështje mbajnë kam një ligjë lufte. Unë them, historikisht, dhe është të mbajnë vetëm për qamë, sepse duan që të shuaj kolaboracionistë. Se po a një gjithë luftë të automatikisht ka rënë me... Kjo është një qështë që është shumë e zhidur historikisht, do me tonë. Nuk ka... Me a thonë të hapër shletra të shkresa dhe është e zhidur, do me tonë. Se qëfar kanë qënë qamët? Dhe se si qamët shkresher kanë kontribuar dhe kanë qënë pjesë e ushtrive greke, në luftën e shvilluar, nuk mendoj që është ligjë luftës a i tembra e akilit ose problemi kryesor, sepse kanë kemi marveshën më mrapa me qeverin greti që e thimë portrës që që në ligjën e luftës, thjesht mendoj që ka një munges vullneti nga nga qeverisë shqiptarë për të shkuar. Po të shikosh media se dizuar, herë është e sinqert me të qame, herë është e ngatëruar, herë është e qëllizme. Një për media, njëve e dini më mirë se sa unë sësi media sot, nuk është e lirë. Media sot më shumë riprodhon ose bën reklamim të ati që kërkon të në reklamohet, se sa është transmetusa e lajmit. Që nuk i referohem shumë. Në bënë kështë jam në televizion, për janë të pata televizionet, të cilat realisht janë të vërteta në ato që transmetojnë, sot në Shqipëri. Për të shikoj që edhe dokumentat, jam bëtuar, unë kam shumë autor të cilit kam bëtuar dokumentat originalit, genocidit që jam nga 1912-ta deri në 1950-të, qëtëtërisht, ku bëjmë me qindra emisione, opinione, historike, të datuara, dhe asë njerë nuk kemë pa një panel që të diskutoj se qëfar ka ndodhë realisht me genocidit, asë publikut që parë ishte bërë tabu, ishte ndaluar. Absolutisht, sepse neve kemë, vetëm pak ditë më parë ma dje, që ishte diskutim shumë një nxehtë mbi çështjen, dhe në një panel, në një televizion, që të ftuar, dhe më thëmë, vetëm disa persona që ishën të komunitetit grek, dhe nuk kishtë asë një dhe është të qamë, dhe më thëmë, që ta... Që ta e kulibronë. E jemi pedagoge, e të farë dhe të korrigjohë më vështë të shqiptare, sepse kemi jemi... Atërë, unë situatën më mirë e njofë në Universitetin e Elbasanit edhe në Universitetin e Tiranës, shtetërorët, dhe them që një problem që e kanë sot universitetet, nuk e di e kanë të brëndshëm apo e kanë, në më thënë e kanë të brëndshëm, i vjen përshkak një keshë funksionimit të tyra apo vjen nga jashtë, është problem me kurikulat. Si ta kuptoj? Në thënë studenti, lëndët nuk janë në përpushmëri të plot me degët që ndjek studenti. Kjo është një problem që haset edhe në universitetet tjera në botë, jo në mënyrë ka është të theksuar. Ma dje, sa më lartë tira në shkona, është më shumë me theksuar është këtë gjë. Një, e dyta, dhe për këtë mdjen kesëm se nuk është fare faje universiteteve, nëse më pyete për shtetërore, se të vështë e më të flasë dhe për universitet private, mendoj që ka një pabarazit të theksuar në mënyrë nëse si trajtojnë sot nga qeveria shqiptare universitet shtetërore, në raport me universitet private. Nuk të e kam theksuar dhe kjo është të rështë për cilën së nëmë sot, por e kam theksuar dhe gjatë kohës kur do një ligjë për erësimin e lartë, ligjë aktuali ligjë për erësimin e lartë, sepse favorizonë në mënyrë të pa drejtë universitetet private, duke i bugjetuar ato, ma dje, si pas informacionave që kam, një pjesë njëre të universitetet private sot, kam bugjetim të plotë, 100%. Ndërkohë që universitetet shtetëror është, le të themi, në skamje, për nga investimet që merë, për nga fundet që merë nga qeveria shqiptare. Dhe kjo është pa drejtë, sepse në një men të ligjit duhet që ti do t'ja japësh fondin universitetet në bazë të performancën, për nuk kemi një konkurencë të ndershme, nuk kemi një konkurencë të drejtë që universitetet shtetëror, pavarësisht edhe ime shumë dignitet në fakt po e konkurencë privatim. Dhe një diplomë në universitetet shtetëror është absolute, shumë herë më latë e dobrë. Ka edhe universitetet private të cilat, me sa shohë, sepse unë kam dhënë nërvite në dytëra universitetet private, dhe shohë që ka disa universitetet që më pak
parte kanë kanalizuar le të themi atë qëllimin e tyre, objektivin e tyre dhe mendoj se deri diku kanë investuar për një le të themi për një arsim të vërtet. Mirë po prap mendoj që konkurenca është e pandeshme dhe nuk do të thotë që duhen të shtrajtuar universitetet shtetërore dhe duhet të shkojnë studentët të gjithë ke privati. Sepse kjo nuk është Mua më ka shqetësuar shumë një fenomen. Një mësuese për të marrë një titull shkencor duhet të paguajë 5000 euro të Universitetit Henri Cilit. A, titujt janë një problem ka shumë marrë, do kësha shumë dëshimë. Edhe, përse kur mund t'a bëjmë me 2.000 euro? Sepse një mësuese, kur nuk i bëjmë bashkë 5.000 euro? Saj për këtë gradave dhe titullë, më ndoj që gjatë për disa kohësh ka probleme në Shqipëri, pasi kanë ndryshuar disa herë ligjet, kanë ndryshuar disa herë kriteret që si duhet marrësh ti gradën, pra deri në doktoraturë dhe pastaj titujt profesor dhe prof. Kjo ka sjellë që të ketë një lloj rrëmuje. Për shembull, në disa universitete të kërkohen në 2018 mbaroi edhe pas universitare, pastaj shkoje në doktorat, që përket dhe prezitim, dhe normalisht kjo hante vite, hante ko, edhe, okay, dhe doktorata pastaj u bën nga 3-5 vjet më vonë. Dhe kjo hëngrikohen e vetë. Ndërkohë që pati një situatë tjetër, kur në të këto universitetet, për shumë nëse rasti zotris në fjallë, kishim një situatë ku mund të mbaroje doktoraturën drejnë në 2 vita. Dhe ndodhi që, dhe më thënë, pra këto vitet e shkollimit, nas nuk u qartësuan një përse të përket krediteve, sepse janë shumë herë më të e për lëndë, shumë herë më të e për kontribut në rastin e parë, dhe shumë herë më pak në rastin e dytë. Këto u baraz vlerësuan dhe arit që student tanë, kam shumë kënaqësi që pëse më gradohë, nuk kam absolutisht asë një problem nuk të që, arritën shumë shpejt pedagogët, dhe pastaj, me kudun, edhe me katapultim nga do njerë, u bëm profas, edhe, pra ka një problem me, që të mos e personalizoj, ka një problem me gradat edhe me titujt në shumë, duhet të ketë një seriositet më të marë. Unë asë njerë nuk kam qenë e parimit që paguat për të marë një diplomë. Nuk kam qenë e parim. Prandaj them, kur them ka universitete private të cilat me sa kanë parë janë larguar kësaj çështje. Edhe vërtet po përpiqen që të kalojnë atë seriozitetin që kërkon. Sa ka universitete private, unë do të vërtetoj. Unë nuk kam dhënë pra tek Universiteti Evropian i Tiranës, unë nuk kam dhënë mësim, nuk e di se çfarë ndodh aty brenda, por më sa di që më sa shoh nga jashtë, për një 2 vjeçar ti të marrësh një diplomë të doktoratit. Edhe siç më thënë ti në Tiranë, nga pedagogët që kanë eksi Partisë Demokratike, nga buxheti që kanë eksi e Tiranës. Kështu është përcaktim në Tiranë për universitetet. Por, unë do atë të shatë dy lafe për atë fundë në mërkullushme për atë investime shumë sakrificit të studuelis. Sepse është një miku jonë, është një... Unë mendoj që është një investim shumë seriozën e kam parë. Unë praktikisht kur kam filluar në fillim, kam qenë pak skeptike shumë, sepse thash gjithmonë... Po, atë nga dukë që i bëri i qeveria dhe dirama... Atër nga universitetet shtetërorë, në gjithmonë i kam parë pak një skepticism universitetet privata. Por pasi kam hyrë, do më thënë aty, vërtet kam parë një seriozitet dhe vlerësoj dhe studentët, jo vetëm institucionin nëse funksionon, por dhe studentët, sepse shokë që ka një lojnë ndërgjësimi dhe këta dhe e kam komunikuar tani në fund në stafin, që të është, këta kanë fillu një lojnë ndërgjësimi, duke që nëse e paguen, kanë fillu të ndjenjë që shikohë se, do më thënë, të ndjemi edhe të justifikuar dhe në familje tona, apo diku tjetër dhe shokë që ka një lojnë interesi në degët ku unë japë, do më thënë, për të marrë dije, gjë që ka munguar në fakt, ka munguar për ca kohë. Marrja dijeve, madje edhe në universitetet shtetërore shpeshherë sepse kalojnë periudha të vështira edhe patjetër sepse ka ulën ngritje gjithmonë që një periudhë ku personi që punonte, profesionisti nuk po vlerësohej dhe kjo krijonte zhgjim. Se kemi ne po, shumë nga oksidit, të thonë, klasat e viteve të Bill Clintonit bëheshin nga 11 për klasë president. Pastaj kalon 20 vjet, ka pauza pastaj kështu. Po të ndjenin edhe atë mungesën e vlerësimit studentës, sepse shpesh herë thosh më zgjë, po çfarë të mëson ne? Dhe më thon se në fund do hyj ai që ka mikun dhe. Edhe kjo është. Po jemi në pak në ndryshime, si për po, thash, sidomos në mbështetjen financiare,
dhe një lloj, si ta thuash, një lloj terrori, nuk vetëm bizotëroj tek universitetet, domethënë, sidomos këto shtetërore që janë në ndikëshyrjen e Ministrisë së Arsimit, pavarësisht se asaj preferon shpesh të thotë që ja ai herën ndjen vetë rektor, herën ndjen vetë në shtatë për muri, herës një botë, herës çu. Do të paqartësi e ligjit. Dikush ke shtrajtohet, domethënë nuk trajtohet me atë titullin që i jep institucioni, si titullar që është, dikush tjetër domethënë si pronar, kemi një konfuzion shumë të madh në arsimin e lartë sot në Shqipëri. Falenderoj që të kështë të gjithë. Të nderuar të diskutuar ishin Aldyra Alimi, ish deputet e Partisë Demokratike, pedagoge shumë nderuar, pedagoge në shtetë dhe në universitet tjetër privat, por një aset i Partisë Demokratike. Së kënaqësit, komunikosh me të, edhe në publikun, edhe për komunitetin qanë, por edhe për qështë tjera. Falenderoj të nderuar.